Ju falenderoj për intervistën dhe për ftesën. Realisht jam mos i lumtur që jam që ndodhem këtu në këtë event mjaft të rëndësishëm ndërkombëtar. Përveç se morëm pjesë në Open Shkupit, i cili është një Open tradicional, është për herë të parë pas shumë vitesh u organizua edhe kampionati ballkanik i për femra dhe për meshkuj. Realisht ndjehem i lumtur që në këtë event isha i pranishëm në ceremoninë e mbylljes, ku pata mundësinë të jepim edhe çmimet për shajistët më të mirë të Ballkanit për këtë vit. Jam i bindur që vitet tjera do të kemi një event shumë më dështor ballkanik. Do doja të falenderoj gjithashtu Federatën e Maqedonisë së Veriut për një organizim perfekt të këtij eventi. Realisht organizatorët kanë bërë një punë profesionale të shkëlqyer, nuk dua të filloj me emra të veçantë, por në një event kaq të madhor me pothuajse 300 persona pjesëmarrës, shahist plus trajnerë shoqërues, nuk është një event i thjesht për të organizuar, nuk është një event i thjesht për të dalë me sukses. Shpërbindjen që ky event ishte super suksesshëm dhe realisht jam i kënaqur që ndodhem me miqtë e mi të organizatorët e këtij eventi dhe jam ose i kënaqur me pjesëmarrjen jo vetëm sasiore, por edhe cilësore në këtë event. Ju falenderoj.